Mirdita, hapim seancën plenare. Fatkeqësisht opozita vazhdon në rrugën e paligjshmërisë. Por fati një njeriu nuk mund të jetë fati i shqiptarëve. Shqiptarët duan votimin e buxhetit për investime, për rritjen e pagave dhe për shërbime më cilësore. Nuk mund ta merrni peng kuvendin. Në rendit e kemi. Zoti Dogjani, në bazë të nemi 65 regulore si e përjashtuar nga seanca. Njoftime për e kliqë për disa ndryshime në ligjë nr. 61/2012 për akcizat në Republikën e Shqipërisë ndryshuar, nem për nem dhe në tërsi, për e kliqë për disa shtesa dhe ndryshime në ligjë nr. 9920 datë 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë ndryshuar, nem për nem dhe në tërsi, për e kliqë për disa ndryshime në ligjë nr. 9975 datë 8/7/2008 për taksat kontare ndryshuar, nen për nen dhe në tërsi. Për e kliqë për buxhetin e vitit 2024, nen për nen dhe në tërsi, diskutime për çështje jashtë rendit ditës. Miratimi i proces verbali seans plenare datë 4/10/2023, proces verbali është marrë në rrugë elektronike, miratohet. Ju njoftoj se në kuvend është dhe përfituar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste projekt vendimi për disa shtesa dhe ndryshime në vendimin e kuvendit Shqipërisë, nr. 116/16/2004 për miratimin e rregullorës Kuvendit të Shqipërisë ndryshuar. Në bazë të nenit 28 rregullorës, hedhim në votim të hapur kërkesën për të futur me shqyrtim me procedurë të përshpejtuar projekt vendimin për disa shtesa dhe ndryshim në rregullorën e kuvendit. 74 vota pro, miratohet. Do të shqyrtohet në seancën plenare të datës 14/12/2023. Miratohet me 74 vota. Vijojmë me votimin e akteve. Ju lutem, kalojmë në procesin e votimit, hapet votimi për prezencën. 74 vota janë prezent, vijojmë. Vazhdojmë me votimin e tre projekt ligjeve të paketës fiskale dhe të projekt ligjit për buxhetin e vitit 2023. Në bazë të nenit 84 të rregullorës kuvendit, votimi do të jetë 9/9 dhe në tërsi. Ju vonë në dijeni se nga deputetët Zheni Gjergji dhe Bujar Leska në bazë të nenit 75.3 dhe 4 të rregullorës kanë depozituar në kuvend 24 orë përpara fillimit të seancës plenare amendamentet përkatëse. Përmbajtjen e amendamenteve e gjeni në faqen e kuvendit. Vazhdojmë me votimin e projekt ligjit për disa ndryshime në ligjin nr. 61/2012 për akcizat në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ky akt kërkon shumë thjesht votash, votimi është i hapur. Kalojmë në votimin 9/9. Neni 1 pro, kundër abstenim miratohet, neni 2 pro, kundër abstenim miratohet, neni 3 pro, kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. 75 vota miratohet. Kundër nuk ka, kundër 1 vot. 2 vota kundër. 2 vota kundër, miratohet. Vazhdojmë në votimin e projekt ligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 9920 datë 19/5/2008 për procedurat tatimore në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ky akt kërkon shumë thjesht votash, votimi është i hapur. Kalojmë në votimin 9/9 me karton sipas variantit të komisionit. Neni 1 pro, kundër abstenim miratohet, neni 2 pro, kundër abstenim miratohet, neni 3 pro, kundër abstenim miratohet, neni 4 pro, kundër abstenim miratohet, neni 5 pro, kundër abstenim miratohet, neni 6 pro, kundër abstenim miratohet, neni 7 pro, kundër abstenim miratohet, neni 8 pro, kundër abstenim miratohet, neni 9 pro, kundër abstenim miratohet, neni 10 pro, kundër abstenim miratohet, dhe neni 11 pro, kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. 75 vota pro, 3 kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Vazhdojmë me votimin e projekt ligjit për disa ndryshime në ligjin nr. 9975 datë 28/7/2008 për taksat kombëtare të ndryshuar. Ky akt kërkon shumë thjesht votash. Kalojmë në votimin 9/9 me karton sipas variantit të komisionit. Neni 1 pro, kundër abstenim miratohet, neni 2 pro, kundër abstenim miratohet, neni 3 pro, kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi.
miratohet me 75 vota pro 4 kundër. Projekti ligji miratohet. Vazhdojmë me votimin e projekt ligjit për buxhetin e vitit 2024. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur. Për këtë projekt ligj janë paraqitur 3 amendamente nga deputeti Azheni Gjergji dhe 2 amendamente nga deputeti Bujar Leskaj. Zonja Gjergji. Atëre. Hedhim në votim zoti Leskaj. Jo, hedhim në votim amendamentin. Hapet votimi në karton. 75 vota kundër, asnjë pro, amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me amendamentin e zotit Bujar Leska, ku propozon për një ndryshim në pikën 2.2 bashklidhur projekt ligjit. Hedhim në votim amendamentin. 75 kundër, 2 pro, asnjë abstenim. Amendamenti nuk miratohet. Vazhdojmë me amendamentin tjetër të zotit Bujar Leska, ku propozon për një ndryshim në tabelin numër 4, pika 1.7, bashklidhur për projekt ligjit. Hedhim në votim. 75 kundër, 2 pro, asnjë abstenim, nuk miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit komisionit. Neni 1, pro, kundër abstenim miratohet, neni 2, pro, kundër abstenim miratohet, neni 3, pro, kundër abstenim miratohet, neni 4, pro, kundër abstenim miratohet, neni 5, pro, kundër abstenim miratohet, neni 6, pro, kundër abstenim miratohet, 7, pro, kundër abstenim miratohet, 8, pro, kundër abstenim miratohet, 9, pro, kundër abstenim miratohet, 10, pro, kundër abstenim miratohet, 11, pro, kundër abstenim miratohet, 12, pro, kundër abstenim miratohet, 13, pro, kundër abstenim miratohet, 14 pro kundër abstenim miratohet, 15 pro kundër abstenim miratohet, 16 pro kundër abstenim miratohet, 17 pro kundër abstenim miratohet, 18 pro kundër abstenim miratohet, 19 pro kundër abstenim miratohet, 20 pro kundër abstenim miratohet, 21 pro kundër abstenim miratohet dhe 22 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi, hapet votimin në tërësi. 75 vota pro, 4 kundër, 74 vota pro, 4 kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Këtu mbyllet seanca, seanca e radhës dorë 1 oktober.